Hadi curate vitra sobre la matrice. Batteri macchine sul cabro di scicurcio. Hai di tingere le pression. E magron. Edhe ky më duhe mua tani. Un po flas për Shqiponja, ja doli Shqiponja këtu. E mos më thola si mua. Ha, po shkas. Se unë vërtet jam i varfër, ore. Ha. Po unë jam popull. Edhe ti gjithë politikarit për mua të nxjerrin sytë të ballit të nxjerrin. Çfarë thua? Për? Për ty? Për i për mua. Jo, Maria. Po ashtu mendon ti, po ata po thirrin atje me njëri tjetrin. Po thirrin? Po. Për ty thot popull jash me mua, tjetri thot popull jash me mua. E mora vesh. Po ti me cilin je? Unë me kazanin e plerave. Po gjeta gjë, mirë. Po zgjita gjë, prap mirë. Tani, deri tani si e, ke gjë? Ajde, ajde, fënë ka si të fënë! Ure, ka përdi, ure, të përdet. E dira, apë zi gjëti. Pa ti apë më burit e tani, erë dhe dole, zërë, së po të me tjetër, në? Do të kërkoj lekë që bërë reklam. Ure, ku e ki qërë atë mikrofonin tjo? Mikrofonin? Tani, mikrofonin do marrë të një e mare. Një të adhash, tani do dhe tjetërin, po ne me qa të punojmë? Ishte shubi i biraj se kishtë një pak. Njërë tjetër, njërë tjetër popullë, ja popullë, o Shqiponjë, miru pafshë, mirë. Dekër, po, turpi ty të ngele. Mua, mua, mua. Dekër. Na. O, gone. E, gone, gone, se me këtheve nga rruga. Mjep 200 leko. Qërës dëmjep? Ika, ik, tani, ik, ik. Qërë pështë që qenë,